1635 efektiv do të zhvendose në zonat më të frekuentuara për turistët. Me nisjen e sezonit do të ngrihet edhe grupi i posaçëm SOS që do të shërbejë në rastet kur pushuesit humbin rrugën apo dëmtohen. Së bashku me Blut në gatishmëri do të jenë edhe trupat e shëndetësisë me ngritjen e qendrave shtesë. Për të ilustruar masat në sheshin Skënderbej u vendosën bashkë autoambulancat, forcat e rendit, zjarfikës e të tjerë. Nën siglën të sigurt në Shqipëri, kryeministri Edi Rama foli për dy fishim të shifrave të turizmit. Duke parë si ka filluar ky vit, që shifra e 20 milion turistëve do të arrihet shumë më parë, dhe që në 2030-ën kërkesa për Shqipërinë mund të arrijë deri në 30 milion. Në sfond të kryeministrit u shfaqën pamje të bukurive të Shqipërisë në det, mal, trashëgimi kulturore e të tjerë. Dërsa Rama theksoi dhuratën që Zoti i bëri Shqipërisë. Nuk e di në çfarë dite dhe çfarë intensiteti pune ka pasur atë ditë kur bëri shqiptarët. Por kur bëri Shqipërinë ishte e diel dhe kishte pushim. Edhe pse jo drejt për drejt, Rama foli për përplasjet në Shqipëri, por e krahasoi sërisht me dhuratën nga Zoti. Kur bëri shqiptarët ka qenë shumë i zënë me siguri edhe në një moment stresi kanë dhirë shqiptarët. Gjithsesi, kryeministri kërkoi që turistëve t'u ofrohet mikpritja, por edhe siguria dhe aksesi më i mirë e më i shpejt në destinacion. Ne duhet të bëjmë shmos që siguria të jetë simboli. Duket se viti 2024 ka nisur i mbar për pushuesit, ku rezulton prenotimi i mbi 80% të kapaciteteve të hoteleve.